duhet me mësu mësime, duhet me shku në shkollën, me mësu mësime, që e profesori shka o thotë që shtu me nëgua, me punu, me jetu. Të shpia me këshirë babën, nonën. Ishte ky mesazh i Rahim Rexhepit për rinin kosovare. Kur krahason rinin e tashme me të kaluara, ai thotë se rinia e tashme ka qenë më e mbar, i respektonin prinderit, nuk kthenin fjalën, punonin shumë dhe ishin të respektueshëm. Rinia e sotme nuk e don fort punën, më shumë rrinë për kafene, merren me telefona dhe presin momentin për të ikë nga Kosova. Pas që në fabrikë, që më bu, pa punë. Kretë, që, a rinia kretë pa punësh. Ta do me punu, do me morë rogë. Asnjëherë nuk ka qenë i semur, kurse qumshti me mjaltë e ka pijetë preferuar disa herë në ditë. Është shumë i kthjellët, i mban në mend ngjarjet historike dhe ka shumë dëshirë të udhëtojë jashtë shtetit. Mbi 13 vjet ka punuar në Austri, kurse Britaninë e Madhe e ka vend të preferuar ku ka qenë disa herë pas moshës 95 vjeçare. Shkruan mirë serbo-kroatisht, me që ka mbaruar 5 vjet shkollë në këtë gjuhë. Diçka nuk po, se pse po flet diçka, ma kështu. Ja, no mirë jemi, tosh mirë jemi. Vëlla nëherë buk jo veç kafa kum pi, tomë dhe tomën buk halen herja, është ma vërë. Ka mbi 30 mbese e nipa, që është shumë i afërt me ta dhe i këshillon shpesh. Për të mbajtur shëndetin, ai disa herë në ditë bën fitnes dhe siç thot i ndihmon shumë. A ki që me i këto shpesh këtu? Ko që më në mënë, pak, ma shlirë, dali. Në këmë do rëpë shumë një ku, unë këmë punë në 13 në Austri. Macën e respekton shumë dhe luan gjatë me te, kurse për politikan nuk ka fort fjalë të mira. Thotë se më shumë po interesohen për veti se sa për rinin dhe popullin e tyre. Ata të shkretë, ata s'po di që ka me bëma, që ka me marru di që ka. Vetë që sot ata kanë bë porë për veti. Që është të më nërën një shtu një farë politike një farë. Punësh. Ta do me punu, do me morë rogë. Unë dam nga plaku i urtë e plot disponim për jetë Rahim Rexhepi, i cili na tregoi shumë ngjarje me rëndësi. Duke i dëshiruar shëndet, por edhe disa vite jetë, unë dam duke e lënë të shtetisë vetë nëpër qytetin e Prishtinës. Edhe sa vjet ki mërnue? Unë aty nuk më me ditë. Sa ki që? Veç e din, pa e dekër kush që akona. Dekër kush e veç kushtëranë, se dekë s'ka që me dekë kush. Pa dekë s'kemi qarë.